Mirëse po takohemi përsëri në emisionin Bota Jonë, si çdo të diel, në DTV në orën 11. Si çdo herë, nuk jam vetë në studio, sot e kam të ftuar një vajzë e cila merret me muzikë dhe është tetë e talentuar. Do të prezentoj veten dhe do të mësoni se kush është ajo. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë quhem Erza Buja, jam 11 vjeçare, jam nxënëse klasës së 6, mësimet e vijoj në shkollën Nisë Mitraci në qytetin e Klinës. Erza, unë kur të pash, mendova se je më e madhe kështu me vjet, sepse je rritë shumë. Merresh me basketbol? Jo, nuk merrem me sporte. Vetëm me? Muzikët me piano. Me muzikët dhe me piano. Tregom pak se që sa lua në piano. Luaje që një vjetë të gjysë, po ashtu edhe në muzikë edhe me piano, ja kam njësë të njëjtën ku. Po me ndonë me këndim, apo? Po. Që ka ki realizu dhe rritar? Kohën e fundit kam realizuar e muzikën time, e që quat Kemi Andra Plot, kam realizuar unë. Kemi Andra Plot, është një këngë për fëmija, po? Po, është për vëllon dhe mutrën, dhe pse unë nuk kam mutër, i kam shprejër mutrave të tjera. Do me thënë ti ke vla, apo? Po, vla dhe kam dy vëllezër. Mesazhi i këngës pra është për vla dhe mutër, apo? Po. Tregoma pak tekstin e këngës ose këndoma pak. Kam një vla për qefi, dytë muzikën pasion kemi. Kam një modër shumë e dua, bashkëndojmë është gëzim për mua. Vla unë kam si shokë, kemi ëndra, ëndra plotë. Si shokë që e kam otërën, do të shetisim botën. Një mesaj i mirë, po a ke dëshirë me shetit botën, se s'pas ke modër të? Po, sigurisht që kam dëshirë të shëtisë botën me vëllezërit e mi. Ku dëshirën të shkosh? Shumë vendet të tjera, si dhe mos në Evropë ose në Paris. Pse? A ti vizitosh, apo të vazhdosh të mirësh me muzika ti? Vetëm të vizitoj për dëshirë. Me jetë të këthejemi prapë, se dullëm jashtë temës. Tregom në këtë periudën që ke fillu të merësh me piano, sa vepra ke arrit me i realizu, sa ke zhvillu teknikën, e gjishtrenjëve, apo të vjen vështirë? Nuk më ka orë shumë vështirë, piano në kam studiu që një vjetë, kam mbi 20 vepra, koha me fundit me piano ka qenë qaj kitarja ime. Që ka pushtrojnë tje? Muzikë klasike apo këngë? Muzikë klasike, po edhe këngë. Sa vepra i ke të realizu me të muzikës klasike? A ke mbajtë ndo një koncert? Në 7 morsin kam qenë në një studio kërë kam bërë një vepër me muzika, ajo që mësu si doshër. Aty e kam luajtër vejpërën, këtë vejpër, e kam luajtër për ndirë të mësuesit. Vejpër, mësuesi dashur, kush e ka bërë këtë vejpër? Ashtë klasike, apo është diqka e punuar moderne e kohës të tashme? Kohës të tashme, moderne e kohës të tashme, këtë vejpër e kam morë prej librit tim, kur kam qenë në klasën e 5, e kam mësuar, më kam mësuar për është edhe rësimtore rësim goshi. Kam mësuar me piano, pastaj kam mësuar shumë bukur dhe më ka vendosër që të luaj vejpërën. Të luaj në atë siloj koncert, të themi. Vazhdimisht merë pjesë në këto programet, në këto koncertet e vogla që i bëni? Po, në shumë festa kam mërë së fundi. Fundi ka qenë për këtë 7 morsin. Ka morë në ditën e shkullës, 28 turin, 17 shkurtin, 7 morsin e shumë festat ndryshme. Tregojmë kush e zbuloj talentin të antë? Talentin e muzikës e ka zbuluar mami im,
kurse talentin e pianës e ka zhvilluar arsimtari im Rasim Kofshi. Mirë shumë. Edhe pastaj si vendosëm për shkum piano? A të pëlqeu ty apo ishte se arsimtari të tha se të shkum piano din me lujt? Mua më ka pëlqyer tingulli, melodia e saj, pastaj kam vendosur që ta zhvilloj më shumë pianon. Dhe me thanë ke vendos më shku me e mësu, edhe sa ushtran në ditë e piano? Në ditë ushtraj një orë ose gjysë ore. Nëse e jepë një vepër të ri, unë e ushtraj në shtëpi, po ashtu edhe në kurs. Kemi edhe piano edhe në shkollë, në të një herë luaj edhe në shkollë. Po ashtu, unë nuk e le anashe të muziken, mësimin dhe shumë gjërat e tjera, qatë ditës i bëj. Dhe me tha me të gjitha aktivitetet mirësh, për me sport, me tha se nuk mirësh. A ti në shkollë, a ka shumë nxënës që mirën me muzikë, si kurse ti? Po, ka shumë nxënës që mirën me muzikë. Ka edhe këngëtare që ato kanë qenë bashkë me mu që kena morë për muzikë. Po, të me tha njeni disa vajza. Po. Kryesisht vajza, po? Po. Sepse e kam vrejtu një gjë se t'jam më pak merët me muzikë, nuk e di pse. Vajzave ndërta më shumë i pëlqen me këndu edhe me lujt në për instrumente. Po ashtu edhe kanë dhe tingullin e zërit të mirë, po ashtu edhe zbulojnë pianon më shumë, ka që merë më shumë me pianos, sa me instrumente tjera. Me piano kryesisht, me thanë merën. Mirë, ti tha se ke realizut një këngë edhe një këngë tjetër, apo? Po. A ke marrë pjesë në ndonjë festival kështu garues? Po, aja kënga ka qenë Violeta Kukaj. Atën e kemi publikuar, arsimtarja ime ka marrë atë këngë, pastaj e kemi... Ke bërë me videoklip edhe e ke publikuar, po? Aha. E kemi edhe në koncertin në 17 shkurti që ka qenë në shkollë, edhe në koncertin e klinës e tek Duga Gjinje. Pse pikrisht këngë të temi Violet Kukaj, ajo bën gjanër popullor. Qka të ka pëlqy? Ka qenë përzjedhje jodja, apo e arsimtari? Ka qenë përzjedhje e arsimtarit, po mua më ka pëlqyre edhe me edhe kënga më ka pëlqyer. Qëfar mesajë i përqen kjo këngë? Êshtë patriotike? Po, është këngë patriotike, mesajën e ka që e feston e gjithë buta, feston e përnëvarsisë Kosovës. Përnëvarsisë Kosovës. Dhe të me thanër është një këngë që përqen mesajë për feston e përnëvarsisë. Po, besaj se është diçka mirë, edhe pse unë nuk e kam dëgjuar, kësha pas dëshirë me ndërgju një pjesë, refrenit prej teje. Po feston e gjithë Kosova, jetë e re, po fillon sot, jehon kënga e vije lodra, gëzuar qofsh për jetë e mod. Gëzon Prësheva e Ulqini, Qameria e Tetova, ka Tirana vjen urimi, pa mërësin e gëzoft Kosova. Që nga një adoptim, i ka nga Zbjeri Gajdës Gajdëgji, me verzion tjetër të tekstit. Shumë mirë, diçka që edhe fëmijët mund me mësu, dhe mesazhi mirë për me festu edhe pavarësinë e Kosovës. Mirë, të regëm diçka tjetër për qëfar bën jashtë muzikës, a ka ndë një kurs ose diçka që ndjek gjuhëve të huaja? Kurse të gjuhëve të huaja nuk ndjeki, por mësoj në shkollë gjermanisht dhe anglisht. Aha, dhe me thënë gjermanisht dhe anglisht, cila për të vjen më vështirë? Vështirë më vjen të dyjat ka pak. Pse? Se i ka ndë, gjermanishtën e kemi mësu tani, sepse unë jam klasën e gjashtë, të i mësojnë për klasë 6 tani. Anglishtën kam mësuar për klasë parë, më vjen pak më lejtë se gjermanishtën. A të gjithë pëthujse, të gjithë fëmijë tani flasin që në anglisë, a është diçka që nëse ndonjë fëmijë nuk e tinë të është anglishtën, pëthuaj se
është pak si absurde dhe të shofin, është të të minin sy spotin me folë anglisht, po mendoj fëmi të dashur se mirë është të dim një quhë të huaj, por nuk është pak jetër që të gjithë të mësojmë gjuhë të huaj, të mësojmë gjuhën tonë. Si po të shkon gjuha Shqipe? Gjuha Shqipe më shkon shumë mirë. Në gjuhën Shqipe kam notën shkëllqyër, edhe më pëlqen në pashtu edhe gjuha Shqipe gramatika. Po të me të bani ndërlidhe këtu, apo e vrejnë, se gjuha Shqipe me gjuhën Gjermane ka një lidhshmëri? Jo, nuk e vrej shumë. Ka një lidhshmëri, sidomos, në gramatikë, sepse racat përdoren edhe në gjuhën Gjermane. Po. Po edhe disa fjalë jenë pëtuiset në gjeshme, sepse është gjuhë indo-evropiane. Po, mua më pëlqen edhe lënda edukat fizikës pak që merem vetëm në shkollë me sporte, volejbolli edhe basketbolli më pëlqen më shumë. E shef që në fillim e dita se ti merresh me sport, sa nuk merrem me sport, po të pëlqej ka. Mirë, sa ju jep mundësi qyteti i Klinës në nxënësve, fëmijëve, me u marrë me aktivitete? A ka aktivitete tjera që mund të merren fëmijët atje me to? Po, ka shumë aktivitete që fëmijën merren me futboll, volejboll, në gjysa e nxënësve në shkollë, merren me futboll, volejboll, basketboll, pashtu me këndim. Jashtë shkollës? Edhe jashtë shkollës merren. Do me thonë ka aktivitetet të tila? Po, ka aktivitetet shumë të ndryshme në Klinë që në ajopim mundësin të zhvillojme. Sepse nuk përdi se sa në këto qytetet me të buglat Kosovës, po ju afroj mundësi në zonësve që të merën me aktivitete. Vizë se qytetet si Gjiljani, Ferizaj, Mitrovica, e këto kanë edhe festivalet e veta. Po, a ka diçka të tjilë Klina? Po, ka. Ka ndër një festival? Po, ka qenë për ato ndaj 17 shkurtit kursi ju në ka postur festivalin. Do me tha një, keni organizu festival? Po. Që sa vite organizohet kjo festival? Ka ndo një vit. Një vit, apo për çdo vit? Jo, për çdo vit. Ndo 2-3 vjet. Po, më barët ndoshta edhe nga përkraja financiare që është shumë e rëndësishme për me realizu diçka të tjilë. Mirë, a ke vendosë profesionin të ndashëm? Po, profesionin jemë, kam dëshirë që të jemë profesori shqesarë sërëntore e muzikës edhe pianos. Dhe me thanë që tashë nuk dëshira me ndru muzikën? Jo, nuk dëshiroj të ndruj muzikën, sepse më pëlqenë që shumë. Je afer, po thuj se me shku në klasën e këta një në klasë 6 dhe me thëndë të duhe në klasën e 7, 8, 9 dhe pasaj dhe shkuesh në shkollën e muzikës, apo? Po. Ku ke me ndu me shku në shkollë? Nuk ka me ndu endë, sepse është pak herë, po kur të vjen koha do të me ndoj sigurisht. Unë besaj se keme u boj një arsimtare shumë e mirë. Po. Me gjithë se i kemi pak piano në defekt, kisha pas dëshirë me të pa duke luitur në piano, por në vjen keq edhe prej shikuesve, se nuk po mundemi me pa muzikë. A ka ndo një mesaj që do t'ju kisha thënë fëmijëve ande ekranin, në zanësëmve? Fëmijëve do t'je thoja që të mësojnë aktivitetet të ndryshme, po ashtu edhe nëse e ka në ndër muzikën, leta zbulojnë muzikën dhe dëshirat të tyre le t'i bëjnë realitet. Po mës t'ishe marrë me muzika, me ndonë se me qka du t'shfaj aktivitetit tjetër du t'ishe marrë që du t'a kështë gjetur vejta? Artin, besaj. Pëlqen me vizatu? Po, më pëlqen të vizatoj. Qka viziton mës mirë ti? Vajzat, pak e shumë. Vajzat. Ose natyren. Ndë me ta një tip ma e qetë, kështu të qenë në bukura. Mirë, mesajin edhe, a ki di që kam eshtu që une nuk të kam pytë ty dhe që kështë dashur me të regu që ke ndo një ndodhi ose di qka që të ka ndodhur kur ke fillu me mësu muziken apo edhe në shkollë? Në shkollë është një ndodhi, si përshamu në kursin e kam mësuar një
me pianë kam mësuar një vepër. Po. Pastaj nxënësit të shkollës time e kanë kënduar veprën, muzikën e kanë kënduar, unë i kam erar. Ti do me thoni ke përcjell me piano? Po. E ke bërë një këngë apo një vetëm një pjesë ke luajtur? Si? Vetëm një pjesë. Do me thoni, pjesë e ke luajtur ti dhe ata kanë kënduar. Do me thoni, një këngë i keni bërë së bashku. Ti këtë e ke bërë të tëre? Jo, ka qenë prej librit, unë e kam morër prej notave, e kam zbuluar, pastaj kur kam shkuar në shkollë, edhe po ashtu edhe arsimtari është çuditër që e kam të mësuar vetë. Pastaj nxënësit e kanë kënduar, unë i kam... I ke përcjellur për me piano, do me thonë ti qysh prej tash ke fillu me u bë mësuese. Shumë mirë pas ka zbuluar dhe arsimtari talentit tënë, se ti me vetë dëshirë e ke mësu këngën, edhe ju ke mësu shokve, i pas ke edhe shokët shumë të mirë, që në kanë shumë nxënës që mësojnë, apo? Po, mësojnë shokët dhe shokët tona, mësojnë shumë mirë, kanë dëshirë që të zbulojnë edhe ata aktivitetit e veta. Mm-hmm. Pashtu edhe arsimtarë tonë janë shumë... Jo, ndimojnë për me ju zbulu të arjendet. Po, ju lumë të më poshof se vazhdimisht në emisione që po kemi, në nxënës të ndryshëm edhe arsimtarë të janë ata që gjithmonë i shtynë edhe punojnë shumë e ta. Ju lumë të pra të gjithë arsimtarëve për punën e tyre. E përshëndesim edhe arsimtarin të ndi cili ka punu me ty dhe zdarë të përkra. Mirë, faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit, bota jonë. Faleminderit edhe juve për mikërpitjen dhe që më kene sirur në emisionit. E për cilë emisionit tonë? Po. Vazhdimisht? Ndo njerë kur kam ku. A ka diçka që do të kishe mendu se i duhet emisionit tonë që ne nuk e kemi, që i mungon? Jo, piano pak a shumë. Piano shpresojmë ta rregulloj. Mirë, faleminderit shumë edhe njëherë, shumë suksese në të ardhmen. Faleminderit edhe ty. Të dashurit tanë, edhe ju mund të jeni pjesë emisionit Bota Jonë, duke na shkruar në Instagram dtv.botajon. Tani, kam mbetur edhe pjesa të cilën çdo herë kemi në emision. Dhe nuk bën emisionin pa të. Është pjesa e kreativitetit, Valentina Pacolli, Tina, kalojmë në pjesën tjetër. Tinë që kemi? Përshëndetje, Verina. Sot jemi mobilizu me paketa, me letra, me guaca, me gurë. Kom të regu nëse ke harru në emision në kaluar që do të kryojmë një akuarium. Vërtet? Po, edhe së shpeti po vina ashtu kështu dhe pushimet verore, thjesht e kemi atë ndjenjën e detit, guacave, rërës. Gjeblerina, për punimin e akuariumit, në nevojitet një kuti e këpucve. Veç pak, e që ka të të bëjmë në kuti në këpucve, si do të ambushi me ujë këtë këpucë. Këtë kuti, këpucë. Këpucën e mbush let me ujë, kuti nuk mund dërse prishet. Mund të bëjmë edhe, a mund të bëjmë edhe prej këpucë e akuarium? Nuk e besaj, Vlerina. Okej. Nuk e besaj. Kjo është një akuarium imaginar, një akuarium që fëmijët mund me punu për me pas mranda dhomës, një ide, një ndryshem në të ambientit, për ndryshe Blerina, ne këtoj peshqit i kemi artificial, kështu që nuk na duhet uje. Në regull, pra, vetëm kjo mund e ashtë pasqerojmë, sepse po ta mbushim këtë kuti me ujë. Peshqit në tigan. Qka na duhet fillimisht, është një kuti e këpucve, në qfar do malsia, po qfar do qoftë kuti, unë e ka marrë një kuti të këpucve. Letrat të ndryshme, krep, gurë të vegjël, njësa goca, të cilat i kam bledhveç në bregdet, sy që munde me i vendos përshve të vegjël, gërshër, laps, gjitë si im i fanëshëm, do në krejtër shikja, është një procedur shumë e thje, shumë e letë, dhe material shumë të pakt. Të themi se thënë gjitë si im i fanëshëm,
në kënë gjithë që është sekreti e... punimeve të mija. Punimeve të tua, në gjithë si gjanë shumë. është në gjithë Blerina që... Po i bjenë si kur me i bërë reklamë. Po mirë është dhe diçka që është në gjithë si cili për... edhe rastet e emergjencë, do më thonë të krymë punët, edhe rastet e emergjencë veç bënë zgjidhje në moment. Blerina, fillimisht, du me envesh kutin anësh, soj, që me marrë një formë të akvariumit, me qenë se këtu anësh e ka një ngjyrë pa logo, edhe në pjesën sipër. Atëherë, çfarë na duhet me bo, është me embullu pjesën e mbrendshme me ngjyrë të kaltërt, e cila të regon ngjyrën e ujit. Tam. Edhe duket sikur... Tamam, akvar, ashtu si deti, si... Sikur. Uje, që është... Unë do të shfrytëzoj letrën e krepit. Krep letër. Cila është e butë. Është e lehtë edhe për ngjitje. Nevojit të deri në ngjitësim, të lutem. Si do ngjit? Marim ngjitësin edhe vendosim në skajet të kutis. Në skajet të kutis. Kështu. Dhe pasaj letra krep ngjitët në ngjitës. Të gjitha që është? Dhe të gjitha skajet. Besoj që kështu mund dhe me tregu në shta ma lid. Të shqipet ka kamera. Kështu. Pse më pëlqen gjitë si është Blerina që s'kom nevoj për kështë. Dhe më thanë edhe në këtë aspekt është ka shumë. Shumë i letë. Nuk kemi nevoj asë gjithë të kemi me veti. Ja, kështu vendosim gjithë në këtë formë dhe vendosim një brenda mesit. Që të qëndrën më mirë letra krepit. Mundën me bo edhe me ngjitësin për letër. Por unë në këtë rast më shpejt e vendosa me ngjitësin e dyanshëm, pasi që nuk ka nevoj për me u tha, thjesht me u terë me e prit. Mundën edhe me silikonin e nxehtë, por në kuptim se silikonin gjithmonë kujdes kur të përdorni. Kjo është dhe ma praktike, sepse mund të mos kemi shtegje ku të papuzim në rrën. Asaj nëse zdi me përdojë, mund të digjemi. Nuk ka nevoj për ndimën e të rriturit kër përdojë të ngjitësi në dy anëshëm. Po, e për të jetër. Nuk është i rrezikshëm në përdorim. Fabrika në gjitësit bëjashëm, do të me qenë falim dhe rusë. Sa e përdori une në gjitësin. Po besoj se edhe shikusit që nga kanë shiku, se ka edhe arsimtar të cilët e shofin emisionin tënë dhe marrin nga këto punimet që i banë tina. Edhe e kemi diskutu që do me ta një ka hymë punë kjo që është ja e këti nëzitësit, po të ujse në të gjitha ato punimet që i kam bërë. Blerina, pas e vendosa nëzitësin, do të është veç filloj me embullu kutin, filloj nga fillimi, kështu. Vesh një moment. Nëse mund është me e të lundë, kështu. Nga poshtë, bro. Nga poshtë. Duke e... Alosur. Alosur. Apo e shtrit të tëre? Kështu. Vazhdojmë pjesën sipër. E disi përna kombinohet kjo pjesë e kaltër. Me këtë pjesën prapa të sipër. Nuk është do mos dëshmëresh me shtri drejt. Për diri sa edhe uji i ka valët e veta dhe duket ma. I përngjohen ma shumë ujit.
po e them në një formë. Qesim, na duhet edhe një pjesë e ngushtë në anën e kundërt, por duhet me imbulu edhe dy skaje tjera të butis. O skajet anërsaj. E bojmë, dhe më dhëmë procedura është e njëjtë. Ndjitësi. I merë pak kohën është ta kë punim, por është punim shumë i lezeqëm, edhe është punim që e zhvillon shumë kreativitetin të fëmijët. Se fëmijët i kryojnë peshqit vetë me ngjyra, me forma me të ndryshme, është ajo si peshqit e zakonshëm. A mund të kryojnë peshq imaginar? Po, me sy të gjelbër të verdhë. Pse jo, Blerina? Kanë qenë disa filmat të vizatuar, ku kemi qenë në filmit. Është Nemo, i cili akoma vazhdojnë të jetë. A nuk më kituat e. Është peshki, peshki. Peshku më i famshëm është peshku i portokallët, është Nemo. Me Sirena. Arieli. Kësë nuk e di sa po i shikojnë fëmijët këto filmat vizatimorë. Nuk e di. Ne kemi shikuar shumë. Sidomos Tomin dhe Qerin. Pastaj Popaj, Mornari. Pink Panteri. Pink Panteri. Mickey Mouse. Tjetër, çfarë ka pas? Po të kujtojnë? Ka qenë një film vizatimor, Blerina, nuk e di emre, nuk më kujtuhet, po ka qenë vetëm me një vi që u kryoj ke... Aha, po më kujtuhet, a i njerë ju me vije. Nuk e di se quhej. Unë edhe sa dhe du të mi gjerin. Po. E një film vizatimor shumë kreativ. Po thuj se ka kalu gati afer 100 vite që... Për me vite shak Blerina, veç muj me të gënyu, me thonë po, se nuk e di. Prap është procedurë njëtë, me nëvesh. Nëvesh ja merë pak ma shumë ko. E kartonit. Ja, kështu duket brendësia e akvariumit Blerin. Është i kaltërt, duket si kuruj, dhe tashën brenda ti filloj me e bo dekorin. Fillimisht do t'i marrë disa gota, të cilat nuk ka nevoj me i ngjit, me ngjit absolut. I vendosim poshtë kartonit. Unë besoj që të gjithë që shkojnë e bregdet, më ledhin goca dhe është atraktive kanë qepë, unë e përvejtë shumë kam qepë. Po, si në masë fëmijet. I kam disa gurë të vegjel, dekorativ, si dhe të pra edhe këta i vendosim. Si pas dëshirës, mundën edhe rërë. Më thonë kështu duket për afërsisht, pjesa poshtë. Dhe filloj me krimin e peshqeve. Do ta marim një pare në gjyrë të bardhë.
Vizatojmë një në letër, një rumbullak. E prejmë rumbullakon. Këto letrat largojmë që mos na pengojmë në rregull. Po duket si peshk? Nuk po duket si peshk. Nuk e di se çka do të realizosh. Rumbullak. Po. Çto? Prejmë lerina vetëm pak në mesin e saj dhe bëjmë në këtë formë. Në këtë formë, peshko duket sikur me qenë apo duket peshk? Po duket peshk. Për momentin s'po duket peshk. Do të thonë, flet letrën e bardhë, s'po duket se po duket më mirë për shkak të ngjyrës së katërt. Letrën e kam prerë në formë të rumbullakët dhe vetëm pakës prehet në mes letra. Dhe bashkohen dy skajt kështu. Marim gjitësin. Kështë të blerina. Marim një sy. Dhe që ka marrë sa, përse mundën edhe me vizatu syrin me lapsë. Nga letra krijojmë e bardhë dhe bëjmë dhe bishtin. Nuk e vizatoj. E peshkut. Dhe në këtë formë bëhen edhe peshqit e tjerë. Në ngjyra tjera. Mund është blerin me ebonja, se për gjithë këto emisione, asë një herë, nuk kam punuar me gërshërë. A, vërtet kam punuar dhe onë, me tyshë. Po duke tash, kam marrë një formë peshkut? Po, tani në ke arritë me bo një peshkut. Kam marrë një formë peshkut. Do me tanë. Kjo vija këtu sa po e vreni nuk e di, duke cikur goja ti. Të bëj këtë në gjyren e dhesë. Se ndush, përzgjede në gjyren. Do me tanë, tina e këbo. Ka marrë këtë rrethin, edhe jo mund të përdojnë një diqka sa një gotë, një... Të rumbullat. Po, në formë të rumbullat. Një tabëll. I atë bugëll. Po, kemi barë rrethin, ta shpo e prejnë. Mund t'ja bështi një bisht kësaj. I ke bërë bishti në formë të zemrës. Jo, fëmi mund t'a bëni në klasë bashku me shokët e shokët. Ndështë ta? Mundet me qenë edhe një projekt, të cilin munden me e bo. E kam kryu këtë forme në rëmbullakt dhe dhe presë këto. Pakës. Sa për t'ja dhe në këtë formë, në kështu... Shrefni pak bët, me ështu të... Sikur në formë të qadrës, ështu të... Dhe, me jem gjithësim pak... Shuhim... Bishtin e bëni në formë të zemrës. Dhe e preni dhe ja vendosni në fundë pastaj. E di si, une nuk e kam fort... Të më rani në bishtin, e bishku. Qëfa në gjyre do në syren, si kemi të kaltër, gjelbërt, zi, fatkesish nuk kemi mo, të verd, koq,
çfarë të duash. Okej. Bishtin e kemi bërë kështu. Është një zemër e vogël, të cilin do t'ja vendosin këtë pjesën prapa këtu. Wow, Blerina, të lutem. Faleminderit. Që ma mësove si vjetë, si duket të të bëjmë në shtëpi akvariume. Këta peshqi nuk ka nevoj për kujdes, për ushqim dhe për pastrim të ujit. Tani marrë dhe syrin. Ja nxesim edhe syrit. Edhe jemi gati. Edhe një detaj tjetër e kemi, po përfundu pishkon. Mirë, në tregojnë të një. Në akvarium dhe më brenda ujit, ka shumë alga. Wow, qëfa pishku. Shumë i veçantë, vendosë në gjitësjen të këbishtje dhe në dy pjesë të ana shpeshkot, që për me e vendosë brenda kutisë në këtë formë. Po, është ta një mundësi tjetër, Blerina, është mundësia me vendosë me penjë, të cilat nga natë në shohëm poshtë. Kjo është ma e letë. Kjo është ma e letë. Shto unë tashë në letën e gjelbër, dhe riso ati të në gjithë peshkon e pembe, unë do të krejë disa bimë, të cilat rritën brenda ujit, qëndrojnë alga apo diçka të tilë, dhe i vendosim në këtë pjesën e kaltërt. Në regull. Në përfundova peshkun të një. Vendosën në akvarium. Në akvarium. Bukur, ka dalë. Tani, ti në procesin e algave, ka nevoj për në gjithës? Për në gjithës, po, ka nevoj, po nuk ka nevoj shumë për vizatim. Dhe me thamë, mund të prejnë i format të ndryshme. Do t'i bëj vetëm kështu. Ja, ku e ke në gjithësi? Kështu, i vendosit të trijat me një. Në disa t'i bëj... A të shkurta? Nuk ka nevoj me qenë të gjithat e malsi, se dalë më... Kështu... Dhe në tri... Vendosim, në gjithësin, në amur pako blerina akvariume. Kështo, marim dhe vendosim, dhe vendosim mes dy peshve, kështo. Dhe bëjë në këtë formë që të duket më... më reale, po e them. Pra fërsesh, Blerina... bëhet kështo, mundën me shtu ma shumë, mundën me shtu peshë që ma të vegjel... Asi të ndryshme, gjithashtu edhe bari në algat.
Ok, është veç papër me demonstru se si mund të kryot një akvarium imaginar. Edhe për mjetë do të këni me që nëse punoni me ta prender të ta shumë. Është shumë rëndësi që ju së bashku me ta të kalon një kohë duke kryuar gjërat edukative dhe të mira, sepse dhe ata du të gënaqen me ju, dhe jo të kalojmë kone për telefona. Definitivisht. Kreativiteti tyre do të zhvillohet në këtë mënyrë dhe të të ndin afërsim për ndërrore, e gjithë se se të bashkëpunim. Ata herë të doa shurit tanë, për ndërë që ishit këtë javë për sëri me ne, do të shifëme në javën ashme, dërja të edhe, miru pafshim. Miru pafshim.